Kur të shpërthen? Veç 90 ditë, problem, bre, pasha Zotin, a ke pas problem kështu? Në fillim po, në fillim e kom pas shumë problem, sidomos ditë e para. Për çka? Jo për ato se kom pas probleme. Jo, a? Ja. Së më ka ronë men. Por, Zoti. Që ekziston jo ty me po get stresja. Jo stresi u konë në parë, në konë stresi. E, bjen interesimi, bjen... Shumë e vërtet. Komplet. Prej stresit, komplet, do me thonë, bjen... Nuk të shkon menja. Jo, s'të shkon menja. Veç e ki fokusin te loja, qysh me vazhdu, qysh me mbjetu. Do me thonë, kejt mu dokshin motrat, qikat e zë, qitshin me hongër, na i kena pos pak edhe ma ndryshe. Do me thonë, u organizum aty se katun, me asisene, me ushqime, me krejt, krejt, i morën detyrat, kush mi bo, cila, po. Të qysh ta bëj ke bukën, a janë qëto teshat e tuja, Robert, i kishin e koros, i kishin këtë, mos të në këqyrë ti ato me tjetër sy. Po jo, de. Si familje, si familje u patëm bo, po. Edhe s'ka pas... Të në zo, ata në banë. Tani, Robert, s'ka pas me na njëshe, me ta Jo, valla, pasha Zotin jo. Shpesh e kom, ju kom këqyrë edhe thesha adin, T'isha konë që aty. Adin? Se zvishe. Fort. Te Gresa atë une? Te edhe te këta edhe te ju. Kejt, te trija që i kom këqyrë. Pse s'ishe? Po dhe pse Se edhe mani pak ta, adin ta imponojnë edhe këta që të shkrujnë, adin, po ti u dosht me i e pritëm që i kemi Jo, ty du lofi, ty dul, du po, emni ty. Edhe në parën e Eri me po, të ka dole emri. Për të na, po. Jo, të na. O, që ka pas dole emri. Po. Në TikTok. Për shkak emisionit, se na jena një shpi këtu, klane këtë edhe s'është problem, bash edhe po dhezin pasha Zotin, që edhe Zuzi boni mirë fort që i ka hi, se i ka ka njohë Zuzin, Zuzi është loçka manë dhe është artist është, adin, edhe i boni fort mirë. I kish dali ma bet që i kish hu punën. Apo, a? A. Po tash se dja është e vërtetë. Jo, e po. Po dhe... Çfarë Gres, ej, ta mën, të nejt i kish dali ma bet. Kish dali ma bet. Spontanisht, kejtë. E. Gres. Po dhe që ashtu liva. Me knu, a din me knu? Jo. Por, Zotin, a din se se në... Unë me që din, po mërë aktore. Jo, s'di, ani ma që tash me këtë zonë, çfarë? Aktro... Se ki me do mos... Me, Po, ane jo. Po, është një... Është. Tani mirë nëse e ki... Qa është veshin për muzikë edhe zonin. Po nuk është pa tjetër me pas. Mund është mu ba aktor edhe pa pa zonin. Qa është është? Unë e be kom pas qef tepër me knu. Edhe kom pas qef tepër me bo një kongë, edhe pse s'di me knu, po me ja fut autotune. Si krej? Ja fusim plot. Po qysh ja fusim plot, edhe me m'dal një kongë. Na e kemi një pjesë.